بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, kurse salatet, selamet, përshëndetjet tona të përzemërta i dërgojmë mbi shpirtin e Zotërisë tonë Muhammedit alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastërt, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar zonja dhe zotri, ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Ndjej një knarësi të veçantë, por edhe jam i privilegjuar që gjendemi në qytetin e Ulqinit, në qytetin e Bukur, me ftesën e këshillit të bashkës islame në Ulqin, ku lusim Allahun fuqiplot t'i shpërblej këta vlezër për bashkëpunimin e ngushtë që e kemi ne Prizreni ynë, do në thot bashkësia islame e Prizrenit me bashkësinë islame të Malit të Zi, dhe në të njëjtën kohë falenderojmë për rastin që na kanë dhënë që t'jemi prezent edhe në mediat lokale, kështu që do në thot të japim një porosi, një mesazh të bukur të muajit të bekuar të Ramazanit. Pa dyshim se muaj Ramazanit është ndër muajt madhor. Allahu fuqiplot këte muaj e ka specifikuar me agjerim. Agjerimi është për ibadeteve madhore. Prandaj, dita kalohet në përmjet këti ibadeti duke agjeruar, kurse mramjen e festojmë apo e manifestojmë duke bërë iftarin, ku profetin Muhammedi alayhi salatu wa salam e përshkruan momentin më të bukur dhe gëzimin më të madh të besimtarit muslimanit, kur ai e përjeton dhe thot momentin kur bën iftar. Dhe në anën tjetër, bukuria e këti muajt të shenjt të bekuar është duke u lutur Allahut fuqiplot dhe duke u falur ati me qëllim të mirë dhe me qëllim të pastërt, vetëm me vetëm që ta rjetë knatësia, ta fitojmë do në thotë shpërblimin Allahut fuqiplot në këte muaj të bekuar të Ramazanit. Zonja dhe zotri, nga muaj Ramazanit përfitojmë, nga muaj Ramazanit të cilin po e kalojmë, të shpresojmë në mëshirën e Zotit fuqiplot, të shpresojmë në falje në mëkateve, të shpresojmë që Allahu fuqiplot na e pranoj agjerimin ton. Nga se profeti Muhammed alayhi salatu wa salam, kur ka përshkruar Ramazanin si muaj të mshirës, si muaj në të cilin pranohen lutjet, pranohet agjerimi besimtarve, a i kishte thënë shokve të ti, sahabve të ti, se ju erdi muaj Ramazanit, ju erdi muaj mshirës, ju erdi muaj bereqetit, prandaj lut një Allahut dhe shfrytëzone këtë muaj duke bërë ibadet, dhe se ai cili bën këtë mënyrë në këtë formë do të jetë prej shpëtuarve. Por edhe në të kundërtën, thot profeti alayhis salam, vije muaji Ramazanit. Robi nuk agjeron, robi nuk i falet Allahut fuqiplot, robi nuk mëshirohet me mëshirën e Allahut fuqiplot, robit nuk i falen mëkatet, ai do të jetë prej të humburve. Kështu na thot profeti alayhis salatu wassalam. Prandaj, shumë të nderuar, muaj Ramazanit përmban mëshirën. Muaj Ramazanit është muaj në të cilën falen mëkatet. Muaj Ramazanit është muaj në të cilën pra hapen edhe dyrt e gjennetit, dyrt e parajsës, dyrt e bukuritë, për ata të cilët do në thot e kanë shfrytzuar këtë muaj dhe vetëm e vetëm për hir të Zotit fuqiplot e kanë kryer këtë ibadet apo këtë agjerim. Prandaj, kur po flasim për agjerimin, agjerim nuk do në thot ta kemi të qartë një gjë të tillë, ta kuptojmë, sepse po flasim për një ibadet shumë madhor. Agjerim nuk do në thot vetëm të largohemi nga ngrërja edhe pirja dhe marrëdhëniet intime nga lindja e diellit deri në perëndimin e tij. Por
obligim moral i çdo besimtar, i çdo muslimani është që ta agjëroj edhe me sy, të jetë i kujdesshëm në shiqimin e tij, të agjëroj në bisedat e tija, se të jetë shumë i kujdesshëm se çfarë po flet, çfarë fjalë po përdor në jetën e tij të përditshme. Dhe besimtari duhet të jetë shumë i kujdesshëm se edhe çfarë po ndëgjoj. Prandaj thot profeti alayhi salatu wasalam, dhe nëse dikush prej dikujt fyhet, shahet, ai në ato momente mos t'i përgjigjet agjëruesi, por le t'i thotë se unë jam agjërues, unë jam duke agjëruar. Kështu le të përgjigjet, kështu na ka mësuar pra profeti alayhi salatu wasalam. Muaji i bekuar i Ramazanit është muaji i Kur'anit. Zoti Gjellëshanuhu Kur'anin e ka zbritur në muajin e bekuar të Ramazanit. Prandaj këtë më së miri Kur'anin e përshpun, duke thënë, shahru Ramadane, ledhi unzile fihi l'Kur'an. Allahu fuqiplot thotë se neve e zbritëm Kur'anin në muajin e Ramazanit. Dhe thotë, liber, hynor, që Allahu fuqiplot ka paraparë që muslimanët jetën e tyre ta programojnë, jetën e tyre fetare, jetën e tyre religioze, por edhe jetën e tyre sociale, si pas këti librit hynor, që me qëllim që të fitohet, do në thotë knarësia Allahut fuqiplot, dhe njerëzit me familjet e tyre, dhe njerëzit me familjet e tyre, me vladet e tyre, që ta ndjenë knarësin shpirtrore në jetën e tyre, pra të përditshme. Prandaj, ky libër hynor ka zbritur në muaj të Ramazanit, dhe çka është më e rëndësishme për të thënë, në muajin e Ramazanit Allahu fuqiplot na e përmend ku e ka zbritur Kur'anit, por e kemi edhe natën e madhe të Kadrit, ku do të thotë Allahu fuqiplot muslimanët besimtarët i kanë nderuar edhe me këtë natë, natë në cilën do të thotë pranojnë lutjet, natë në cilën ata të cilët kanë bërë mëkate dhe i drejtojnë Allahut fuqiplot me lutjet, Allahu fuqiplot u pranon lutjen e tyre. Prandaj, ky Ramazan është një ibadet ku njerëzit, do të thotë gjatë në muajit Ramazanit është rasti ku besimtari muslimani mund t'i drejtojë Allahut fuqiplot me lutje, me ibadet, me agjërim, duke i falur namazet dhe duke shpresuar në shpërblimin e Allahut fuqiplot, do të thotë në muajin e bekuar të Ramazanit. Qëllimi i agjërimit, qëllimi i muajit Ramazanit ka vetëm që të bën pastrimin e shpirtit të besimtarit, të ngrit moralin e besimtarit, të skalit zemrën e besimtarit me punë të mira dhe me vepra të mira. Prandaj, zonja dhe zotëri, e kemi për obligim moral të respektojmë njëri tjetrin. Ramazani, muaj i ibadetit, muaj i agjërimit, le të jetë shkaktar që ne të tregojmë dashurinë dhe njëri tjetrit, që ne të tregojmë harmoninë dhe njëri tjetrit, që ne të ndihmojmë në një tjetrit, që neve të jemi afër njëri tjetrit, dhe nëse ndaj dikujt nuk kemi pasur raporte të mira me dikë, nëse ndaj dikujt kemi pasur hidhrim, të ashtrim dorën e pajtimit, dhe thjesht ky muaj i agjërimit, ky muaj i Ramazanit, le të bëhet shkaktar që neve të afrohemi afër njëri tjetrit dhe vetëm këtë ta bëjmë për hir të Allahut fuqiplot. Prandaj Ramazani ku ka shumë dobi si agjërim të cilin e kryjmë në jetën tonë të përditshme, por që është edhe më rëndësishme, njeriu e bën më të devotshëm dhe njeriu ngrit moralin e tij, njeriu pastron veten e tij prej mëkateve dhe njeriu shpreson në shpërblimin e Allahut fuqiplot. Për këtë ibadet madhor, do në thot, deri në atë dit, sa ka dit dhe natë në këtë bot. Pra ndaj, besimtari muslimani ka për obligim moral dhe shpirtëror, të mirat dhe mirësit dhe bukurit, vetëm e vetëm ti kërkoj nga Allahu fuqiplot dhe shpërblimin ta kërkoj nga anë Allahu fuqiplot në këtë bot dhe të shpërblet me bukurit dhe dhuntit e ti. Më në fund, lusë Allahun fuqiplot, agjërimin të cilin po e bëjmë, lutjet të cilat po i kryim, namazet të cilat po i falim, na i pranoj dhe të na shpërblej në mënyrën më të bukur dhe në mënyrën më të mirë për këto ibadete dhe të shpresojmë
në mëshirën e ti, në këtë botë, por të shpresojmë edhe se në botën tjetër, që pa dushim atë do të përjetojmë atë botë, por shpërblimi i Zotit jetë prapë me ne. Ju falemnderit, ju përshëndes, me selamu alejkum, wa rahmetullahi wa barakatuhu.